Peshqin punëtor të komunës së Likovës po presin drit jeshile nga qeveria që të marrin pagët. Komuna mbeti pas zot shpie pasi Sadullat Duraku bë ministër i ambientit jetësor. Ministri për veqeverisje lokale, Suhel Fazliu, prej që në seancën e ardhshme qeveria të konstatoi përfundimin e mandatëve të Sadullat Duraku dhe Hasbi Drizit. Për shkak që mos i lëm qytetarët dhe komunën bllokuar, vendosëm që ta bëjmë në mënyrë të përshpejtuar dhe që nesër ose sot, nëse arrim, ta dërgojmë njoftimin deri në qeveri, pasi që njoftimi të kalon në komisionet përkatëse të qeverisë, atëherë qeveria në seancën e ardhshme do të sjell vendim që përfundon mandati i kryetarit zoti Sadullat Duraku, po gjithashtu njëtin rast e kemi edhe me kryetarin e komunës Bogovinës, ndjerit zotri Hasbi Drizi, dhe më pas obligohet këshilli komunal që ta zgjedh njërin nga antarët e tyre si drejtues i komunës deri në zgjedhjet e ardhshme lokale të cilët i kemi caktuar, parlamenti i ka caktuar me 15 tetor. Sekretari komunës së Likovës, që dje ka kërkuar nga Ministria e Veqeverisjes Lokale që të përshpejtoj procedurët që komuna të ketë kryetar të ri deri në zgjedhjet e ardhshme. Ata presin përgjigjen nga pushteti qendror që të thrasin seancën e ardhshme të këshillit komunal. Seancën do ta thrasmi atëherë kur të marrim përgjigjen nga pushteti lokal. E kena dorëzu një kërkes, pushteti lokal do ta dorëzojnë deri te qeveria. Kur presmi përgjigje nga qeveria, atëherë do ta thrasmi seancën. Edhe do ta zgjedhmi ushtrusin e detyrës të kryetarit deri me 15 tetor. Me mos zgjidhjen e kryetarit, atëherë rrezikon një numër i konsiderueshëm edhe atë 500 punëtorë në komunën e Likovës, sepse kryetari duhet t'i nënshkruaj. Kryetari i ri komunës nuk do ketë pengesa ligjore për zbatuar detyren e re. Zgjedhja ushtruesve të detyrës në këto dy komuna, ligji nuk parashe për kufizim të kompetencave, por i ka të gjitha kompetencët e plota.